Kapitulli i tret Besimi Për fytyrimi i merakut dhe besimi në realizimin e ti Hapi i dytë drejt begative Besimi është krye kimi sti i mendjes Kur besimi përzijet me vibrimin e mendimit Mendja nën vetëdishme e kap me njëherë vibrimin, e përkëthen atë në barazvlerë shpirtërore dhe ja transmiton atë inteligencës pa fundme, si në rastin e lutjes. Emocionet e besimit, dashuris dhe seksit janë më të fuqishmet nga të gjitha emocionet kryesore pozitive. Kur të trija përzihen, e kanë efektin e njyrosje së vibrimit të mendimit në aso mënyre që e arrin me njëher mendjene nën vetëdishme. Kur këthejt në barazvlerën e vetë shpirtërore, formën e vetë me qëndzit reagim nga inteligenca e pa fundme. Dashuria dhe besimi e mpsikike të ndërlidhura me anën shpirtërore të njëriutë. Seksi është pastër biologjik dhe i ndërlidhur vetëm me fizikën. Kombinimi apo përzierja e këtyre tre emocioneve e ka efektin e hapjes së një linje direkte të komunikimit ndërmjet të fundmes, mendjes menduese, të njerëzit dhe inteligjencës së pafundme. Si të zhvillohet besimi? Besimi është gjendje e mendjes që mund të nxitet apo të krijohet duke hapuar udhëzimet të përsëritura mendjes së nënve të dëshme përmes parimit të autosugjestionit. Si ilustrim, konsiderojeni qëllimin pse me sa duket po e lexoni këtë libër. Synimi është Natyrisht të mësohet aftësia për të shëndëruar impulsin e paprekshëm të mendimit të merakut në homologun e ti fizik, parat, Duke i ndjekur udhëzimet e parashtruara në kapitujt për autosugestionin dhe mendjen në e nënve të dishme, siç është përmbledhur në kapitullin për autosugestionin, mund ta bindni mendjen në e nënve të dishme se besoni që do të arrini atë që i kërkoni dhe ajo do të veprojë sipas atij besimi, të cilin mendja juaj e nënve të dishme u a kthen prapa në formë të besimit, të vijuar nga planet të sakta për të pajisur me atë që e keni me rakë. Metoda me antës e cilës zhvillohet besimi, ku nuk e tani më, është i ashtë zakonisht e vështirë të përshkruhet, po thuaj se po ashtë e vështirë, në fakt sa do tishtë të i përshkruhet në gjyra e kuqe një të verbri që nuk e ka par kur në gjyren e kuqe dhe nuk ka zgjë me të cilën do të akra asonte atë që ja përshkruani. Besimi është gjendje e mendjes që mund ta zhvilloni sipas dëshirës, pasi ti keni zotëruar 13 parimet, sepse është gjendje e mendjes që zhvillohet vullnetarisht përmes zbatimit dhe përdorjes së këtyre parimeve. Përsëritja e pohimit të urdhrave Mendjes suaj të nënvetëdijshme, është metoda e vetë me njohur e zhvillimit të vullnet shum, të emocioni të besimit. Ndo shta do me thënja mund të bëhet më qartë për mes shpjegimit vijues për mënyrën se si nga njëherë njërzit bëhen kriminell e konstatuar nga fjallët e një krimi në logu të famshëm. Kur njerëzit bien fillimisht në kontakt me krimin, Ne verritën nga i, nëse mbesi në kontakt me krimin për një kohë, bëhen të mësuar me të dhe e durojnë, nëse mbesi në kontakt me të mjaft gjatë, përfundimisht e përqafojnë dhe ndikohen nga i. Kjo është njëjtë si të suhet se që fardojnë pulsi i mendimit që i bartet në mënyrë të përseritur mendjesë në nënve të dishme, përfundimisht, pranohet dhe veprohet si pas ti nga mendja e nënve të dishme, e cila vazhdon të apërktheja ato impuls në barazvlerën e vetë fizike për mes procedurës më praktike të disponueshme. Në lidhje me këtë konsiderojen i përsëri konstatimin, të gjitha mendimet që janë emocionalizuar, pra ju është dëndjenjë dhe janë kombinuar me besim nisin me njëherë ta përkthejnë veten në baraz apo homologun e tyre fizik. Emocionet apo pjesa ndjenjore e mendimeve janë faktorët që mendimeve ju japin gjallëri, jetë dhe veprim. Emocionet e besimit, dashurisë dhe seksit, kur kombinohen me çfarëdo impulsi të mendimit, japin atij veprim më të madh se sa që mund t'i jap cili do nga këto emocione vetëm. Jo vetëm impulset e mendimit që janë kombinuar me besim, por edhe ato që janë kombinuar me cili ndo nga emocionet pozitive, apo cili ndo nga emocionet negative, mund të arrinë dhe të ndikojnë në mendje në nën vetëdishme. Nga ky konstatim do ta kuptoni se mendja e nën vetëdijshme do ta përkthej në barazvlerë të vet fizike, një impuls të mendimit që ka natyrë negative apo shkatëruese, me pa po gjell, siç do të veproj ndaj impulseve të mendimit që ka natyrë pozitive apo ndërtuese. Kjo është arsyeja prapa fenomenit të qudit shumë që e përjetojnë ka shumë miliona njërës të njohur si mjerim, apo fati i keq. Ka miliona njerëz që e besojnë veten si me fat të pafavorshëm në skamje e dështimit për shkak të një farë force të çuditshme ndaj së cilës besojnë se nuk kanë kontroll. Ata janë krijues të fatkeqësisë të tyre për shkak të këtij besimit negativ që hapet nga mendja e nënvetëdijshme dhe përksehet në barazvlerën e vet fizike. Ky është vendi për shtatë shëmë ku mund të sugjerojmë për sëri se mund të përfitoni, duke ja bartur me ndjesuaj të nën vetëdishme, qëfar do me raku që dëshironi të përkthehet në barazvlerën e vetë fizike apo monetare në gjendje të pritjes apo të besimit që shëndërimi do të ndodhë vetë. Besimi juaj është elementi që e përcakton veprimin e mendjesuaj të nën vetëdishme. Nuk ka zgjë që ju pengon ta mashtroni me ndjen tuaj të nën dishme, kur i jep një udhëzime për mes autosugjestionit, si që mashtrova mendjen ndjen e nën vetëdishme të biritim. Për të bërë këtë mashtrim, më realist, silu një ashtu si që do të, të sileshit, po të ishit tashmë në zotërim të gjës materiale që po kërkoni, kur i thërisni me ndjesuaj të nën Mendja nënve të dishme do të shëndëroj në barazvlerën e vetë fizike, për mes medjumeve më të drejtë për drejta dhe më praktike të disponueshme, që fardo urdhri që jebet asaj në gjendje të besimit, te urdhri do të zbatohet. Sigurisht kemi folur mjaft për të dhënë një pikë fillestare nga e cila personi mundet përmes eksperimentit dhe ushtrimit, ta mësoj aftësim për ta përzier besimin me cilin do urdhër që jepet mendjes në nënve të dishme. Përso smëria do të vi për mes ushtrimit, ajo nuk mund të vi thjesht duke i ledzuar u dhezimet. Nëse është e vërtet si dikush mund të bëhet kriminel për mes shëqërimit me krimin, dhe kjo është faktin njohur, është pa që vërtet se si dikush mund të zhvilloj besimin duke i sugjeruar me vullnet mendjes në nënve të dishme se aji, Ka besim, mendja përfundimisht e merë natyren e ndikimeve që e dominojnë atë, kuptojeni këtë të vërtet dhe do t'adini sepse është thelbësore për ju që ti inkurajoni emocionet pozitive si forsa dominuese të mendjesuaj dhe ti dekurajoni dhe ti eliminoni emocionet negative. Një mendje dominuar nga emocionet pozitive bëhet banese favorshme për gjendjen e mendjes së njohur si besim. Një mendje e dominuar ashtu mundet, kurdoj që të doni, t'jap mendjes në nënve të dishme u dhezime të cilat ajo do t'i pranoj dhe do të veproj me njëherë si pas tyre. Besimi është gjendje e mendjes që mund të nëzitet nga autosuggestioni. Në për të gjitha epokat, religionistët e kanë këshiluar njërzimin e përvuajtur që të kenë besim në këtë, atë dhe dogmën apo kredon tjetër, por kanë dështuar të tregoj njërzve se si të kenë besim. Ata nuk kanë konstatuar se besimi është gjendje e mendjes dhe se mund të nëzitet nga vetë sugestioni. Në gjuhën që mund të kuptoj që të qenje njërzore, do të përshkruajnë tërë atë të që dihet për parimin për mes të cilit mund të zhvillohet besimi aty ku nuk eksiston të animë. Kini besim në veten, besim në të pafundmen, para se të fillojmë, Duhet të akuitojmë për sëri se besimi është eliksiri i përherë shumë që je pjetë, fuqi dhe veprim, impulsit të mendimit. Fjalinë më parëshme ja vlen të aledzojmë edhe përherë të 20, 30, të 4, ja vlen të aledzojmë e zë. Besimi është pika filestare e tërë grumbullimit të pasurisë. Besimi është themeli për të gjitha mrekullit dhe të gjitha misteret që nuk mund të analizohen me rregullat e shkencës. Besimi është i vetmi kundër helmi i njohur për dështimin. Besimi është elementi kimikali, që kur kombinohet me lutjen i e personit komunikim të drejtë për drejtë me inteligjencën e pafundme. Besimi është elementi që është ndëron vibrimi në zakon shumë të mendimit të kryuar nga mendja e fundme e njeriut në paras vlerën shpirëtërore. Besimi është instrumenti i vetëm për mes të cilit mund të shfrydzohet dhe të përdoret forca kozmike e inteligencës së pa fundme. Se cilin nga konstatimet para prake mund të vërtetohet vërtetimi është i thjesht dhe demonstrohet let. A përmbahet në parimin e autosugestionit. Leta përshëndrojmë vëmendjen tom prandaj në temën e vut vetë sugestionit dhe të zbulojmë se qka është a dhe qka është në gjendje të ari. Êshtë fakt i mirë njohur se personi binde të besoj përfundimisht qka do që ja përsërit vetes pavarësisht a është konstatimi vërtet apo i rreshëm. Nëse një person e përsërit një gënjeshtër përsëri e përsëri, gënjeshtra më në fund do të pranohet si e vërtet. Për më tepër, do të besohet të jetë e vërtet. Se cilin nga ne jemi ajo që jemi për shkak të mendimeve dominuese që i lejojmë të na i okupojnë mendimet dhe mendjetona. Mendimet që vendosen me paramendim në mendjen tonë dhe që inkurajohen me simpati dhe që kombinohen me cilin do apo disa emocione i përbëjnë forcat motivuese që e drejtojnë dhe e kontrollojnë se cilën lëvizje, veprim dhe, dhe punë tonën. Mendimet që kombinohen me cilën do ndjerje të emocioneve e përbën një forcë magnetike që tërheq nga vibrimet e eterit, mendimet të tjera të njashme apo të ndërlidhura. Një mendimi magnetizuar, kështu me emocion, mund të krasojt me një farë që kur mbilet në tokën pjellore, mbinë rritet dhe shumëson vetëm për sëri e për sëri, deri kura jo që fillimisht ishte fare vogën, bëhet miliona fara të panumër të lojit të njëjtë. E të njëjt. rri është mas e ma dhe kozmike e forcave të përhershme të vibrimit, a i ndërtohet dhe nga vibrime shkateruese destruktive edhe nga vibrime ndërtuese konstruktive. A i bart tër kohën vibrime të frikës, të skamjes, të sëmundjes, të dështimit, të mjerimit dhe vibrime të mjërqenjes, të shëndetit, të suksesit dhe të lumturisë, po aq sigurt sa e bart zërin e qindra orkestrimeve të muzikës dhe qindra zërave njerëzor, ku se secili e mban individualitetin e vet dhe mënyrën e identifikimit për mes mediumit të radios. Nga depoja e madhe e terit, mendja njërzore po të rejqë vazhdi misht vibrime që harmonizohen me atë që e dominon mendja njërzore. Gjdo mendim, ide, plan apo qëllim që e mban personin në mendje e tërheqë nga viprimet e eterit, një shumësi të të afërm vetë vetë, i ashton këta të afërm forcës së vetë dhe rritet deri kur të bëhet zotërues, motivues, dominues i individit në mendje në të cilit është strehuar. Tani, le të kthejmi të pika filestare dhe të informohemi se si mund të mbilet në mendje fara filestare një ideje, plani apo qëlimi informacioni për qohet let, cila do ide, de, plan apo qëllim, mund të vendoset në mendje për mes përsëritje së mendimit. Kjo është arsyeja pse nga ju kërkohet të shkruani një konstatim të qëllimit të uaj madhor, apo synimin kryesor të qartë, ta mësoni përmendësh dhe ta përsërisni me fjal të zëshme ditë për ditë deri kur këto vibrimet të zërit ta kenë arritur mendjen të uaj të nën vetë dishme. Jemi të shka jemi për shkak të vibrimeve të mendimi që i kapim dhe i registrojmë për mes stimuluesve të ambientit të onditorë. Vendos një t'i ish një qaf e ndikimet e të shfardo ambientit të pafat dhe të ndërtoni jetën t'uaj me regull duke regjistruar listën e aseteve dhe pengesave mendore, do të zbuloni se dopsia juaj më e madhe është mungesa e vetë besimit. Ky disavantaj mund të ka dhe ndruajtja të përkthehet në gudzim për mes ndimës e parimit të autosugestionit. Zbatimi i këtij parimi mund të bëhet përmes një aranzhimi të thjeshtë impulseve pozitive të mendimit, të formuluara me shkrim, të mësuara përmendësh dhe të përsëritura deri kur të bëhen pjesë e aparaturës punuese të zotësisë së nënve të dishme të mendjes suaj. Formula e vetbesimit e di se kam aftësin të arritë e në qëlimitim të qartë në jetë. Prandaj, kërkoj nga vetja veprim këm bëngullës të vazhtueshëm drejt arritjes të ti dhe premtoj këtu e tani se do të bëj veprimin e tilë. 2. E kuptoj se mendimet dominuese të mendjesime Përfundimisht do të riprodhojnë vete në veprim të jashtëm fizik dhe do të transformojnë veten gradualisht në realitetin fizik. Prandaj, do t'i përqëndroj mendimet e mia 30 minuta për dit në detyren për t'a menduar personin që synoj të bëhem duke kriuar kështu në mendjen time një i të qartë mendor të ati personi. 3 e di se për mes parimit të autosuggestionit të shfardo me raku që e mbaj në mendje vazhtimisht, përfundimisht do të kërkoj shpreje për mes mënyrave praktike të arritje së cakut sakut prapa ti, për andaj do t'i kushtoj 10 minuta për dit që t'a kërkoj nga vetja zhvillimi në vetë besimit. 4. E kam shkruar qartë një përshkrim të synimit kryesor të qartë në jetë dhe kur nuk do të ndalem së provuari, deri kur të kem zhvilluar vetë besim të mjaftueshëm për arritja në ti. 5. E kuptoj plotësisht se asë një pasuri apo pozit nuk mund të qëndroj gjatë nëse nuk ndërtohet mbi të vërtetën dhe drejtsin Për andaj, nuk do të angazhojmë në asnjë transakcion nga i cili nuk përfitojnë të gjitha palët e ndikuara. Do të kemë sukses duke i tërheshur forcat që duat i përdor dhe bashkëpunimin e njerëzve të tjerë. Do të nëzist të tjerë të më shërbejnë për shkak të gati shmërisime ju të shërbet të të tjerëve. Do të eliminoj u rejtjen zilin, gjelozin, egoizmin dhe cinizmin, duke zhvilluar dashuri për tër njerëzimin, sepse e di se një qëndrim negativ nda i të tjerve nuk mund të mësjel kur sukses. Do t'i bëj të tjero të besoj në mua, sepse unë besoj në ta dhe në veten. Do t'a nënshkruaj nëshkruaj e mërin tim në këtë formul, do t'a mësoj përmendësh dhe do t'a përsëris me zë një herë në dit me besim të plot se ajo gradualisht do të ndikoj në mendimet dhe veprimet e mija, ashtu që të bëhem person që mbështetet në veten dhe i sukses Pra pa kësaj formule është një ligjë natyres që askush dhe rritash nuk ka qeni afta shpjegoj. A i ka hutuar shkenstarët e të gjithë epokave. Psikologët e kanë quajtur këtë ligjë autosugestion dhe e kanë lënë me kaq. Emri me të cilin e quajmë këtë liq ka pak rëndësi. Fakti i rëndësishëm në lidhje me të është a i funksionon për triumfin dhe suksesin e njërsimit nëse përdoret në mënyrë konstruktive. Në anën tjetër, nëse përdoret në mënyrë destruktive, a i do të shkateroj me po aqë lehtësi. Në këtë konstatim mund të gjendet një vërtet shumë do me thënëse, pra se ata që bje në disfat dhe imbarojnë jetët e tyre në skamje, mjerim dhe vuajtje, e bëjnë këtë përshkak të zbatimit negativ të parimit të autosugestionit. Shkaku mund të gjendet në faktin se të gjitha impulset e mendimit kanë prirje të vishen me baras flerën e vetë fizike mendja në nënvetëdishme, laboratori kimik në të cilin kombinohen të gjitha impulset e mendimeve dhe bëhen gati për përkësim në realitet fizik, nuk bën dalim në dërmjet impulseve konstruktive dhe destruktive të mendimeve. Ajo punon me materialin që e ushqem për mes impulseve tona të mendimeve. Mendja e nënve të dishme do të apërkthej në realitet një mendim të udhëzuar nga frika me posh lehtësi si që do të apërkthej në realitet një mendim të udhëzuar nga kudzimi apo besimi. Faqet e historisë mjekësore janë të pasura me ilustrime të rasteve të vetvrasje sugestive. Një njëri mund të bëj vetvrasje për mes sugestionit negativë po a që efektivisht sa përmes mjeteve të tjera. Në një qytetë Amerikës qëndrore, një njeri me emrin Joseph Grant, zyrtari bankës, e huazoi një shumë të madhe të parave të bankës pa miratimin e drejtorve. I humbi parat përmes mes pijozit, një pasdite, dite, inspektori bankës e dhe nisi të kontrolloj logarit. Grant i e la bankën, e mori një dhomë në një hotel vendor dhe e gjetën tri dit më vonë, ishte shtrirë në krevat, duke vajtuar e rënkuar, duke i përsëritur vazhdimish këto fjalë. Zoti im, kjo do të më vrasë, nuk mund të aduroj të urpërimin. Pas një kohë të shkurëtër, ishte i vdekur. Mje këtë shpallën rastin si vetë vrasje mendore. Ashtu si elektriciteti që do të rotulloj rotat e industrisë edhe të japë shërbim të dobishëm nëse përdoret në mënyrë konstruktive, apo do të ashuaj një jetë nëse përdoret gabimisht, ashtu, liqi i autosugestionit do t'ju të në pache e mirëqenje, apo të poshtë në luginën e mjerimit, dështimit dhe vdekjes, në përputhje me shkallën tuaj të kuptimit dhe të zbatimit të ti. Nëse e mbushni me ndjen tuaj me frikë, dyshim dhe mos besim në aftësin tuaj të, të lidheni me dhe t'i përdor një forcat e inteligencës të pa fundme, ligji i autosugestionit do t'a marrë këtë frym të mos besimit dhe do t'a përdor si mostër si paset cilës mendja juaj e nënve të dishme do t'a përktheja të në baras e vetë fizike. Ky konstatim është pa po që vërtet sa konstatimi se 2 edhe 2 bëjnë 4. Si që bartë fryma një anje në lindje dhe një tjetër në përëndim, ashtu ligji i autosugestionit do t'ju ngris lartë apo do t'ju ull poshtë në përpusje me mënyrën se si vendost një velat e mendimit. Ligji i autosuggestionit për mes të cilit shto person mund të ngrihet në lartësin e arritjeve që e tronditin imaginatën është përshkruar bukur në poezin vijuese. Nëse mendon se je i mundur, je. Nëse mendon se nuk gudzon, nuk gudzon. Nëse të pëlqen të fitosh, por mendon se s'mundesh, është pëthuaj se e sigur se stot fitosh. Nëse mendon se do të humbasësh, je i humbur, sepse nga bota e vërejmë se suksesi njës me vendosë e personit, krejt është në gjendje në mendjes. Nëse mendon se je prapat të tjerve, je. Duhet të mendosh në nivel të lartë për të ngritur, duhet të jesh i sigur në veten, para se të mund të fitosh të shmim do njëherë. Beteja të jetës nuk i fiton gjithmonë, me forti apo me i shpejti, por herë të avona i që fiton, është a që mendon se mundet. Vëreni fjalët që janë theksuar dhe do të kap një kuptime në thellë që e kishtë në mendje poeti. Diku në mekanismin tuaj, mbase në qelizat e trurit tuaj, që ndronë duke fjetur fara e arritjes, që nëse zgjohet dhe vihet në veprim, do t'ju barte në lartësi të tila që mba se kur nuk e një shpresuar t'ja rini. Ashtu si që një muzikant mjeshtër mund të bëj që nga telat e një violinet të derë dhe në tinguit më të bukur të muzikës, ashtu mund të gjallëroni aftësin gjeniale që rri e fjetur në trurin tuaj dhe të shkaktoni që t'ju nxis ka cili do qëllim që dëshironi të arrini. Abraham Lincoln ishte dështak në gjithë shka që provonte, deri kur e kishte kaluar godja shumë moshën 20 fjeqare. Ishte zoti askushin nga askundi, deri kur i erdi në jet një përjetimi madh, e gjallëroj aftësin gjenjale të fjetur brenda zemrës e mendjes të ti dhe jadha botës njëri nga njerëzit e saj vërtet të më dhenjë. A i përjetim ishte i përzier me emocionet e pikëllimit dhe dashuris. I erdi për mes anes ratë legjit, grua së vetme që a fakt i e deshe vërtet. Êshtë i njohër se emocioni i dashuris është shumë i ja afert me gjendje në mendje së njohër si besim dhe kjo për arsye se dashuria është shumë afër për kësimit e impulseve të mendimit të personit në barazvlerën e vetë shpirëtërore. Gjatë punës e këti hulumtimi, autorje zbuloi nga analiza e punës jetësore dhe e arritjeve të qindra njerëzve me sukses të jashtë sakonshëm, se pra patuar se se cilit nga ta kishtë ndikim të dashurisë së një gruaje. Emocioni i dashurisë, në zemrën dhe trurin e njeriut e kryon një fush të favorshme të tërheqjes magnetike që e shkakton një fluks të vibrimeve më të larta dhe më të mira që pluskojnë e tërë. Leta shqyrtojmë fuqin e besimit si që është demonstruar nga një njeri që është i mirë njohur për tërë qytetërimin. Mahatma Gandhi nga India Te ky njeri, bota e përjetoi njërin nga shembujt më mahnitës të njohur për qytetërimin, për mundësitë e besimit. Gandhi zotëronte më shumë fuqi potenciale se cili do njëri që jeton të në kohën e ti, për kunder faktit se nuk e kishte as nga instrumentet e zakonshme të fuqis, si parat, anijet luftarake dhe mjetet e luftës. Gandhi nuk kishte para, nuk kishte shtëpi, dhe madje nuk kishte as kostum, por a i kishte fuqi. Si erdhja i tek ajo fuqi? A i e kryoja të nga kuptimi ti i parimit të besimit dhe për mes aftësisë ti ta transplantoja të besim në mendjet e 200 milion njerëzve. Gandhi e arriti për mes ndikimit të besimit atë që nuk mundi të arri fuqia më e madhe në tokë dhe ajo zdo të mund të arri kur atë për mes u dhe paisjeve luftarake. A i rriti akti mahnitës e mbreslënës të ndikimit në 200 milion mendje që të njësohen dhe të lëvisi një zëri si mendje e vetme. Qfar force tjetër në tokë përveç besimit, do të mund të bën të kaq shumë. Në mesin e shekullit të njëzet, Martin Luther King, për mes besimit të ti të thellë në të drejta njërzore dhe dignitet për të gjithë njërzit, ju do që burrat e grat e të gjitha racave, religioneve e besimeve, për t'ju bashkuar në përpjekjen e ti për të drejta civile ëndra e ti që njerëzit nuk do të gjykohen si pas në gjyres të lëkurës, por nga përmbajtja e karakterit të tyre nuk është realizuar ende plotësisht. Por puna dhe vdekja e ti kanë quar në përmjërsime të dukshme në të drejtat civile dhe një vrull për të vazhduar të luftohet për arritjen e tyre. Parulla e së ardhmes do të jetë lumëturia njërzore dhe të qenë në t'i kënashur. Dhe kur t'jetë arritur kjo gjendje e mendjes, prodhimi do t'kujdeset për veten në mënyrë më efektive se sa të do që është arritur në kur njerëzit nuk deshen dhe nuk mundën ta kombinonin besimin dhe interesin individual me punën e tyre. Për shka këtë nevojës për besim dhe bashkëpunim në operimin e biznesit dhe industris, do tjetë edhe interesante edhe me leverdi të analizojmë një njarja që ofron kuptim të shkëllqyëshëm të metodës për mesë cilës industrialistët dhe u dhe e biznesit grumbullojnë pasurit të mëdha, duke dhënë për para se të provojnë të marinë. Nxarja e zjedhur për këtë ilustrim daton më 1900-ën, kur po formohet United States Steel Corporation, korporata e qeliku të shteteve të bashkuara. Gjërsa e lezon historien, baniment këto fakte dhe do të kuptoni se si janë shndëruar idet në pasurit të më dha. E para, korporata e madhe qeliku të shteteve të bashkuara ishte lindur në mendje në Charles Schwabit në form të një ideje që e kryoj përmes mes imaginatës së ti. E dyta, a i e kombinoj besimin me idejnë e ti. E treta, e formuloj një plan për transformimin e idejnë së ti në realitet fizik e financiar. E katërta, e vuri në dhe prim planin me fjalimin e ti të famshëm në klubin e universitetit. E pesta, a je zbatoj dhe ndoj që pa jundar këtë plan me këmbëngulje dhe përforcoj atë me vendos mëri të qëndrueshme deri kur ishte zbatuar plotësisht. E gjashta, a je përgatiti rrugën për sukses me merak të flakt për sukses. Nëse jeni nga ata që habiteni shpes se si grumbullohen pasuritë më dha, kjo histori e krijimit të korporatës së çelikut të Shteteve të Bashkuara do t'ju andriçojë kuptimin. Nëse keni ndonjë dyshim se njerëzit mund të mendojnë dhe të pasurohen Kjo storje do të duhet ta tresa të dyshim, sepse në storjen e Çelikut të Shteteve të Bashkuara mund ta shihni lehtësisht zbatimin e një pjese dërmuese të 13 parimeve të përshkruara në këtë libër. John Lowell në New York World Telegram, me mirësjelljen e të cilit të shëri botuar këtu, e tregoj në mënyrë dramatiket këtë përshkrim manitës të fuqis të një ideje fjalimi i tërheqës i pasdarkës për 1 miliard dollar. Kur në mbrëmjen e 12 dhjetorit 1900 rreth 80 njerëz të klasës më të lartë financiare umblozon në sallën e banketeve të klubit të universitetit në Aveniu ne 5 për të bërë nder një dialogji nga perëndimi, as 5-6 misafir nuk e paramendonin se do të ishin dëshmitar të episodit më të rëndësishëm në historinë industriale amerikane. Edward Simmons dhe Charles Smith me zemrat plot mirnjoje për mikpritjen luksoze që u akishtë thuruar Charles Zhwab gjatë një vizite të vendosër në Pittsburgh e kishin aranjuar darkën për tja prezentuar shosheriz bankare lindore njeriun 38 vjeqarë të qelikut. Por ata nuk prisni që ai do të shkakton të rëmui në konferencë, Ata e paralajmëruan atë në fakt se gjinjt brenda bluzave të mbushura të New Yorkut nuk do të, të reagonin emocionalisht ndaj oratorisë dhe se nëse nuk të shironte ti mërzistë Stillmanët dhe Harimenët dhe Vanderbilët më mirë do t'i binte që ta kufizonte veten në 15 apo 20 minuta të fjalimit pompos me edukat dhe ta lër me kaq. Madje edhe John Pierre Pont Morgan, që ishte ullur në krahun e djath të zhuabit, si dignitet për andorak i ti, e kishtë ndormen të ahi të tavolinën e banketit me pranin e ti vetëm për pak. Dhe sa i përkiste shtypit dhe publikut, e të rafera ishte ka që parënësishme, sa që nuk u përmend fare në shtypin e nesërm. Kështu, dy një goqirët dhe misafirët e tyre të shquar, i hëngrën shtatet pjatat e zakonshme, kishte pak biset dhe ajo që ishte, ishte e përmbajtur. Pak nga bankierët dhe ndërmjetësuesit e kishin takuar shuabin, karjera të cilit kishte lullzuar bashk me bankat e mono nga rhelës dhe as njërin nga ta nuk e njëhnin një një mirë. Por para se të mbaron të mbrëmja, Ata dhe me ta mjeshtri parave Morgani do të ma se shind dhe do të niste të njise një bebe një miljar dolarëshe korporata e qelikut e shteteve të bashkuara. Basë është fatkejsi për hjërë të historisë që nuk është bërë as një regjistrimi fjalimit të Charles Schwabit në Dark, a i përsëriti disa pjesë të ti në një datë të më vonshme gjatë një takimit të njashëm të bankjerve të Chicago's dhe edhe më vonë, kur qeveria ngriti pa di për të shpërbër trastin e qelikut, a i dha versionin e ti nga pozita e dëshmitarit të vërejtjeve që stimuluan Morganin për një furi të aktiviteteve financiare. Mirë po me gjas, ishte fjalimi rëndomt, disi jo pragmatik, sepse finesat e gjuhës nuk e kanë shqitsuar shuapin kurë, plot me fjalë të urta dhe i përshkuar me zgjuarsi. Por për te i kësaj, a i kishte forcë dhe efekt energjizues ndaj 5 miljardëve të kapitalit të vlerësuar që përfajsohen nga darkuesit. Pas i kishtë mbaruar fjalimi dhe darka ishte ende në në magjefësien e ti, me gjithse shuabin i kishte folur 90 minuta, Morgani e shoqëroi oratorin te një dritare e qet ku duke i lëkundur këmbët nga ulësia e lartë e parehatshme folën edhe një orë shtesë. Magjia e personalitetit të Schwabit ishte aktivizuar me kapacitet të plot, por çka ishte më e rëndësishme dhe më e qëndrueshëm, që programi i zhvillimit plotësisht i qartë që e shpalosi ai për fuqizimin e çelikut. Shumë njerëz të tjerë kishin provuar të ngjallnin interesin Morganit në bashkim të shpejtë një trasti të çelikut sipas mostrës së kombinimeve të biskotave, telave dhe rrethave të fuqive, sheqerit, lastikut, whiskyt, vajit apo të shumë çmçakëzve. John Gates, ku margjiu, e pati nxitur, por Morgani nuk i zinte besë. Djemë të murë, bilë dhe gjimë dërmjetësuesi të aksioneve që e kishin përngjitur një trast në fijeve të shpresës edhe një korporat të biskotave e patën zitur dhe dështuan. Elbert Gary, avokati moralizu i shteti dëshëron të ta bjërësonte, por nuk ishte një aftimath për të qenë impresiv. Deri kur gojatoria e qartë e shwabit, e qoj Morganin në lartësit nga të cilat a i mund t'i përfyturon të rezultatet e fuqishme të ndërmarjes më të guzimshme financiare të njësru ndonjëherë. Projekti trajtohej si ëndër në klapi e të kristurve pas parave që fitohen letë. Magnetizimi financiar që nisi, një gjenerat më herët, ti tërhishte mira kompani të vogla dhe nga njëherë të menadzhuara në mënyrë jo efikase në kombinimet të më dha dhe shkatoruese për konkurencen, ishte bërë funksional në botën e qelikut për mes pajisjeve të ati pirati gazmor të biznesit, John Gates. Gates Ta shme e kishtë formuar American Steel dhe Wire Company nga një zinqyri bizneseve të vogla dhe bashk me Morganin e kishte krijuar Federal Steel Company. Kompanit, National Tube dhe American Bridge ishin edhe dy bizneset të tjera të Morganit dhe Vëlezrit Moore kishin braktisur biznesin e shkrepseve dhe biskotave për ta formuar grupin American Team Plate Steel Hoop Sheet Steel The National Steel Company. Por për krah trusti gjigant vertikal të Andrije Karnjegit, një trust që zotërohej e operohej nga 53 partnerët, këto kombinimet e tjera ishën të vockla, ato mund të kombinoheshin sa të donin, por të gjitha bashk nuk mund t'i vinin as të rritë e thembra organizatës së Karnjegi dhe Morgani e dinte këtë. Skocesi që ditë shën plak e dinte po ashtu, Nga lartësit mazështore të kështilë Skibo i kishte parë, së pari, me zbavitje dhe pastaj me fyrje tentimet të kompanive më të vogla të Morganit për të futur në biznesin e ti. Kur tentimet u bënd të i për të guzimshme, temperamenti i karnjegit u shëndërua në zemërim dhe kunder përgjigja. A i vendosi të duplikoj në qëto fabri që i zotëroni në rivalet e ti. Deri në atë kohë nuk ishtë qeni interesuar për tela, fuqia po rast të fuqive. Në vend të tyre, ishte i kënaqër të ashtisë të kompanive të tila që likun e pa përpunuar dhe të linte ato të japin qëfar do forme që dëshironin. Tani, me shuabin si zëvendësin e ti kryesor dhe të aft, a i planifikon të ti mbështes të armisht të ti pas mori. Pra, ndodhi që në fjalimin e Charles Shuabit, Morgani, e pa përgjigjen e problemit të ti të kombinimit. Një trus pa karnjegin, që gandin e të gjithve, nuk do tishtë fare trust, puding me kumbula, si që ka thë një shkrymtar, pa kumbulat. Fjalimi shuabit në natën e 12 djetorit 1900, pa dyshim e barte konkluzionin, me gjithë se jo edhe garancin se ndërmarja e madhe e karnjegi do të mund të sile nën kulmin e morganit. A i flise për të ardhme mbotrore të qelikut, për reorganizimin për efikasitet, për specializim, për heqen e fabrikave të pasukseshme dhe fokusimin e përpjekjeve në gjërat që lullësonin, për ekonomit në trafikun e mineraleve, për ekonomit në departamentet e mirëmbajtjes dhe administrative, për pushtimin e tregjeve të huaja. Për më tepër, a i ju të regoj që ishin aty se ku qëndrojnë nga bimet e piraterisë të tyre të zakonshme. Qëlimet e tyre, konkludoj a i, kishin qenë të kryojnë monopole, t'i ngrisin shmimet edhe t'i paguajnë vetes dividende të majme për shkak të privilegjit. Zhuabi e donoj sistemi në mënyrë më të fuqishme. Shkurt pamësia e një qasje jetë të tilë, Ju tha i të ti, që ndronë në faktin se ku fizon të tregun në një kohë kur gjithë shka së riste për zgjerim. Duke e liruar koston e qelikut, argumenton të a do të kryoj një treg që do të zgjeroj vazhdimisht, do të shpikeshin më shumë përdorimet të qelikut dhe do të pushtohej një piesë e mirë e tregut botëror. Në fakt, me gjithë se nuk e dinte, shuabi ishte themelue si prodhimit masiv modern, dhe kështu Darka në klubin e universitetit në baroj. Morgan i shkoj në shtëpi për të menduar për parashikimet e ndryqme të shuabit. Shuabi u kësue në Pittsburgh për të drejtuar biznesin e qeligut për Andre Karnjegin, dërsa Gary dhe të tjerët ju kësue listave të qmimeve të aksioneve me lëvizje nervore të gishtërinve në pritje të lëvizje së radhës. Nuk shkoj shumë gjatë, Morganit t'ju desh rreth një javë ta procesojë racionin e arsyes që ja kishte vendosur përpara Shuabi. Kur e kishte siguruar veten se nuk do të rezultonte kur far tretje e keqe financiare, i çoi fjalë Shabit duke e ftuar dhe ai djalosh ju duk goxha i mbyllur. Karnjegit ja bënte me dije Shuabi Mund të mos i pëlqej, po ta marr veste drejtori i besuaj i kompanisë po të tij po flirtonte me perandorin e Wall Street, Streetit, në të cilin Carnegie ishte i vendosur të mos tregtonte kurr. Pastaj u sugjeruan nga John Gates ndërmjetësi që nëse Schwabi i qëllon të të jetë në hotelin Bellevue në Filadelfia, edhe Morgan mund të qëllon të të jetë aty. Mirë po, kur arriti Shuabi Morgan ishte goxha i sëmur në shtëpinë e ti dhe kështu për shkak të ftesës me ngulm të më të moshuarit Shuabi shkoi në New York dhe u paraqit tek dera e bibliotekës së financierit. Tani Historian të caktuar ekonomik kanë shfaqur besimin se që nga fillimi e deri në fund të dramës, çdo gjë ishte përgatitur nga Andri e Carnegie, se darka për Schwabin, fjalimi i famshëm, konferenca e mbrëmjes së të dielës ndërmjet Schwabit dhe mbretit të parave ishin ngjarje të aranzhuara nga skocezi Dinak. E vërteta është pikërisht e kundërta. Kur Schwabi uftua ta përmbyllte marveshjen, A i asë që e dinte se ato të dëgjonte fare shefi vogël, si që quanin Andrion, për një ofert për të shitur, si do mos një grupi të njerëzve që Andre Karnjegi i shikonte si të mbështijat me diçka më pak se shendëria por Shwabi mori me vete në konferencë gjasht fleta me shifra kaligrafike të shkruara me dorën e vetë, që për mendjen e ti e paracis një vlerën fizike dhe kapacitetin potencial të fitimit të se cilës kompanit të qelikut që, që a i e trajtonte si yllë selbësor në mbretërin e rejtë të metalit. Katër njerëz e shtrydhën mendje me ato shifra të rënatën. Shefi natyrisht Ishte Morgani i vendosur në besimin e ti në të drejtën hy nore të parave. Me të ishte partneri i ti aristokratik, Robert Bacon, njeri i shkollës dhe fisnik. I treti ishte John Gates, të cilin Morgani e shihte me neveri si ku margjit dhe përdojnë të si vegël. I katërti ishte Shwabi, që dinte më shumë për proceset e ndërtimit dhe shqytjes të qelikut, sesa cili do grupi njërzve që jetonin atë botë. Gjatë asaj konference, shifrat e Pittsburghasit, Schwabit, nuk u vënë në diskutim kurr. Nësa i thoshte se si një kompani vlen të kash, atëhere ajo vlente të aqë dhe jo më tepër. A i këm bëngulte, po ashtu në përfshirje në kombinim vetëm të atyre pizneseve që i nominon të a E kishte konceptuar një korporat në të cilën nuk do të kishte duplikim, madje as për ta kënaqur lakmin e miqve që donin ti shkarkonin kompanitë e tyre në shpatullat e gjera të Morganit. Kështu ila jashtë Si pas këti dizajni, një numër të bizneseve të mëdha mbi të cilët grabitësharët e Wall Streetit kishin lëshuar shikime të uritura. Kur a Morgani Morgan i uqua dhe e drejtoj shpinën. Dhe të mjë pyetje kishtë mbetur, A ta merë mendja se mund të bindësh Andre e Karnjegin për shqitja? Pyet ja i. Mund të aprovoj, sa shuabi. Nëse mund të jam bushë shmendjen të shes, unë do t'i hy kësaj pune, sa më organi. Deri këtu mirë, por a do të shise Karnjegi? Sa do të kërkon të ai? Shuabi me ndonë të rreth 320 milion dolar. Po, si do t'a amerte pagesën? aksionet të zakonshme apo të preferuara. Bono, para të gatshme, askush nuk do të mund të ambledh një të trejtën e një miljard dolarve në para të gatshme. Ishte një lojë e golfit në janar në shkuret e ngrira e shkëllqyese të fushave të golfit në Street Andreus në Westchester, me Andreon e mbështjel në tri kokundur të ftohtit dhe Charlin që fliste rjeth shëmë si zakonisht për të ambajtur të disponuar por as një fjalë biznesi nuk u përmend deri kur qifti u ullë në ngrotësin e rehat shmet të vilës e karnjegit aty pranë. Pastaj, me aftësin e njëjt bindëse që i kishte hipnotizuar 80 milioner në klubin e universitetit, Shuap shpalosi premtimet zizëlueset të pensionimit në rehati të milionave pa hesap për t'i knaqër tekat te socialet të plakut. Karnjegi kapituloi e shkroj një shifër në një copë letre, ja dha shuabit dhe tha, në regull, për ka që shesim. Shifra ishte 400 milion dolar, dhe u arrit duke i marrë 320 milion dolarët e përmendur ka shuabi si shifër bazë dhe duke i ashtuar 80 milion dolarët për ta përfajsuar vlerën kapitale gjatë dy viteve të kaluara. Më vonë, në kuvertën e një anije transatlantike, Skocesi i tha me keqardje Morganit, a si të ti kisha kërkuar edhe 100 milion dolar më shumë. Po ti kisha kërkuar, do ti kisha marë, i tha Morgani me gëzim. 38 vjeqari Shwab e mori shpërblimin e ti, u bë presidenti korporatës sëre dhe kishte në kontrol deri në 1930-ën. Storia dramatike e biznesit të madh që sapo e mbarua është përfshirë në këtë libër sepse është ilustrimi përsosur i metodës me të cilën meraku mund të shndërrohet në barazvlerën e vet fizike. Ma mermendja se disa lexues do ta vënë në diskutim konstatimin se një merak i thjesht i paarritshëm mund të shndërrohet në barazvlerën e vet fizike. Pa dyshim disa do të thonë nuk mund ta kthesh asgjën në diçka. Përgjigja është në historien e United States Steel. Ai organizat gjigante ishte krijuar në mendjen e një njeriu, plani sipas të cilit organizata u pajis me fabrikat e çelikut, të cilat i dhanë stabilitet financiar, ishte krijuar në mendjen e të njëjtit njeriu. Besimi i ti, tij, meraku i tij, imagjinata e tij, këmbëngulja e tij ishin përbërësit real që e ndërtuan United States Steel-in fabrikat e qelikut dhe pajisjet mekanike të marra nga korporata, pas ishin vë në egzistencë ligjore, ishin të rastësishme, por analiza e vëmenshme do ta zbuloj faktin se vlera e e pronave të marra nga korporata u rrit në vlerë prej afërsisht 600 milion dolar për mes transakcionit të thjesht që i shkryu ato në një menajgjment. Me fjal të tjera, Ideja Charles Schwabit plus besimi me të cilin e përqoja të në mendjet e Morganit dhe të tjerve u shqit për një fitim për e aferësisht 600 milion dolar, një shumë jo e parancishme për një ide të vetme. Qka ju ndodhi disave nga njerëzi që e morën hisen e milionave të dolarve të profitit të bërë nga ty ky transakcion është e cila nuk po na intereson tani. Veqoria rëndësishme e rritjes manice është se ajo shërben si dëshmije pa diskutueshme se filozofia e përshkruar në këtë liber është efektive, sepse kjo filozofi ishte themeli dhe kulmi tërë transakcionit. Për më tepër, zbatu e shmëria e filozofis është etabluar nga faktis e korporata United States Steel përparoj dhe u bë një ndër korporatat më të pasura dhe më të fuqishme të Amerikës, duke punësuar me mira njërës, duke zhvilluar përdorime të reja për qelikun dhe duke hapur trejqe të reja. Duke dëshmuar kështu se 600 milion dolarë e profitit që i prodhoi ideja e shuabit ishin të merituara. Bolloku nis në formë të mendimit. Sasia është e kufizuar vetëm nga personi në të cilin është vendosur në lëvizje mendimi. Besimi i heshë kufizimet. Kujtojeni këtë, kur jeni gati të bëni pazar me jetëm për të shkadoqoft që e kërkon të shmimin tuaj. Kujtojeni po ashtu se njeriu që e kryoj korporatën United States Steel ishte praktikisht i pa njohur atë botë, ishte thjesht njeriu që ja bartë shantën Andrej. Karniegit deri kur e materializoi idenë e tij të famshme. Pas kësaj, u ngrit shpejt në pozitë të fuqisë, famës dhe bollëkut. Një shembull tjetër se si besimi në një ide bëri miliona për një njeri dhe përmes saj i ndihmoi shumë të tjerë të arrisnin pasurinë e tyre. Sir John Templeton, është njëri që ka besim të madh në talentin e vet për të bërë investime efektive dhe profitabile. Ai tha: "Templetoni ishte më i mirë se shumica e njerëzve në investim të parave, sepse njerëzit shpesh bënin investime duke u bazuar në emocion dhe padituri dhe jo në gjykim praktik efektiv." A i se duke e përdorur aftësine vetë në investime, jo vetëm që mund të ofron të një shërbim të nevojshëm investuesi të vogël, por edhe të bënte sa si të mirë të parave për vete. Për të arritur këtë, e nisi një grup të fondeve të përbashkëta për ti menagjuar parate njërësve të tjerë. Ky ishte projekt pilot me që fondet e përbashkëta ishin koncept relativisht i ri, të mpletoni, Gdhentja të koncept në njërin nga konceptet më të rëndësishme të investimeve që egzistojnë sot. A i të se në takimin e par vjetor të templeton Growth Foundit, pjesë marë si tishin John Templeton, një punonjës me orar të pjesë shumë dhe një aksionarë. Takimin në bajtëm në dhomën e ngrënjës të një ekzekutivi të pensionuar në General Foods për të kursyër para. Fonde Templeton Tani kam bi 600 punonjës në përbot edhe 36 miljar dolar në asete. Asta i rritjeje i e bëvrull reputacioni i fituar me merit i templeton grupit si grup kryesor i fondeve për investime. Një investim 10 milion dolarësh në fondin templeton growth para 20 vitesh vlen 3 milion dolarë sotë. Deri në kohën kur u pensionua dhe i shiti interesat e veta të fondit Templeton Group, më 1992, të vlerësuara 400 milion dolar, për te i suksesit të vet, i kishtë ndimuar, si pas vlerësimeve të ti, një milion njërz të bëjnë para. Nuk ka kufizime për mendjen po tyre që i pranojmë. Edhe skamja, edhe bolëku, janë pjell e mendimit. Kapitulli 4. Autosugestioni Mediumi për të ndikuar në mendje në nën vetë dishme. Hapi drejt drejt begative. Autosugestioni është term që vlem për të gjitha sugestionet dhe të gjith stimuluesit që e arrin mendje në personit për mes 5 shqisave. I formuluar në dryshe, Autosugestioni është vetë sugjerim, është vetë vullnetare e komunikimit ndërmjet asaj pjesë të mendjes ku zë vend mendimi vetë dishëm dhe asaj që shërben si vatër e veprimit për mendjen e nën vetë dishme. Për mes mendimeve dominuese që personi lejon të rinë në mendjen e vetë dishme, se a janë ato mendime negative a pozitive është e parëndësishme, parimi i autosugestionit e arrin vullnetarisht mendje në nënve të dishme dhe ndikonë të me këto mendime. As një mendim qoftë negativ a pozitiv nuk mund të futet në mendje në nënve të dishme pandiman e parimit të autosugjestionit me përjashtim të mendimeve të kapura nga etëri. E formuluar ndryshe, të gjitha për shtypjet shqisore që perceptohen për mes pes shqisave, ndalen nga mendja e vetë menduese, dhe munden ose t'i kalohen mendje së nën vetë dishme, ose të refuzohen, si pas të shires. Zotësia e vetë dishme shërbenë. Prandaj, si roje jashtme ndaj qasjes të nënve të dia. Natyra nga ka ndërtuar ashtu që të kemi kontrol absolut ndaj materialit që e arin mendjen ton të nënve të dishme, për mes pes shqisave tona, edhe pse kjo nuk është menduar të interpretohet si konstatim se gjithmonë e ushtrojmë këtë kontrol. Në shumicën dërmuese të rasteve, nuk e ushtrojmë atë, që e shpjegon se pse ka që shumë njerëz e kalojnë jetën në skamje. Rikujtoni se çka është thënë për mendjen e nënvetëdijshme që ngjan një vendi me kopsht pjellor, në të cilin barëra tek shija rriten begatshëm nësa aty nuk mbillen farat e të korrave më të dëshiruara. Autosugestioni është vetëdia vullnetare e kontrollit për mes të cilës një individ mund të ushej vullnetarisht mendje në nën vetëdishme me mendime të një natyre kreative, apo me shpërfilje të lejoj mendime të një natyre destruktive të përvidhe në këtë kopsht të pasur të mendjes. Ju pa ta udhëzuar në hapin e fundit nga gjasht hapat e përshkruar në kapitullin për Merakun, që ta ledzoni me zë dy her në ditë konstatimin e shkruar të Meraku tuajt për para, dhe ta e ta ndjeni veten tani më në posedim të parave. Duke ndjekur këto udhëzime, ju ja komunikoni synimin e meraku tuaj drejt për drejt me ndjesuaj të nënve të dishme në frym të besimit absolut. Për mes përsëritje së kësaj procedure, ju kryoni vullnetarisht shprehi të mendimit që janë të favorshme për përpjekje tuaja për të shëndëruar merakun në barazvlerën e vetë monetare. Kthejun një atyre gjasht hapave të përshkruar në kapitullin e dytë dhe ledzoj një ata për sëri, me shumë kujdes, para se të vazhdo një tutja. Pastaj, kur arinit të ta, ledzoj një me kujdes katër uzëzimet për organizimin e grupit tuaj të krye mendjes. Në gjuhën angleze, mastermind, definimin e së cilës mund të bëjmë vetëm në në lupën e Andrea Karniege dhe Napoleon Hillit, nëm kupton formën e të menduarit që e kanë dy apo më shumë mendje të cilat punojnë bashkarisht në harmonitë të plot drejt një qëlimi të qartë të madhë. Mendje të më që kanë arritur sukses në drejtimin e tyre, jo do më shmërisht të lidhura veç me biznesin, e kanë gjetur qelsin e krye e mendjes. Një shënim ky i përkësuesit për të për shpjeguar termin krye e mendje. Letë vazhdojmë. Krye mendje e përshkruar në kapitullin e 7 të planifikimit organizuar, të organizuar do të keni mundësi edhe ta lexoni. Duke i krahasuar këto dy grupe të udhëzimeve me ato që është thënë për autosugjestionin, ju natyrisht do ta shihni se udhëzimet e përfshin zbatimin e parimit të autosugjestionit. Mbajeni mend, prandaj kur e ledzoni me zë konstatimin e me raku tuaj, për të cilit po përpishën të zhvilloni vetë dhijan për parat, se ledzimi thjesht i fjalve është parje dhime, po të mos e përzjeni emocionin apo ndjenjen me fjale tuaja. Nëse e përsëris një milion herë formule në njërë të Emil Quiz, ditë pas dite në qëto mënyrë po bëhem gjithë një e më mirë, Pa e përzirë emocionin dhe besimin me fjallë tuaja, nuk do të përjeton një rezultate të dëshirueshme. Mendja juaj e nënve të dishme i nje dhe vepron vetëm da i mendimeve që janë përzirë mirë me emocion apo ndjenjë. Ky është fakt i një rëndësie ka që të madhe, staj që erë syeton për sëritje në praktikisht, se cilin kapitull, sepse mungesa e kuptimit të kësaj është arsyeja kryesore që shumica e njerëzve të cilët provojnë ta zbatojnë parimin e autosugjestionit nuk marrin rezultate të dëshirueshme. Fjalët e thjeshta, jo emocionale, nuk ndikoj në mendjen e nënve të dishme. Nuk do të merë një rezultate të qmueshme deri kur të mësoni arini uaj të arrini mendjen tuaj të nënve të dishme me mendime, apo fjalë të thëna që janë emocionalizuar mirë me besim. Mosu dekurajoni, nëse nuk mund t'i kontroloni apo t'i drejtoni emocionet tuaj a herën e parë që provoni t'a bëni këtë. Mba një mendë nuk ka aso mendësie si diçka për asgjë. Aftësia për ta arritur dhe për të ndikuar në mendjen tuaj të nënve të dishme e ka të shmimin e vetë dhe duhet ta paguani atë të shmim. Nuk mund të bëni hile, madje edhe nëse keni me rak të bëni. Shmimi aftësis për të ndikuar në mendjen tuaj të nënve të dishme është këmbëngulja e përhershme në zbatimin e parimeve të përshkruara këtu. Nuk mund të zhvilloni aftësi në dëshiruar për një të shmim më të ullët. Ju dhe vetëm ju duhet të vendosni se a ja vlen shpërblimi për të cilin po përpisheni, vetë dhja për para, për të shmimin që duhet të paguani për të në angashim. Urtia dhe zgjuarësia të vetme nuk do t'i tërheqin dhe t'i mbajnë parat, pos në disa raste shumë të ralla, ku ligji i mesatareve e favorizon tërheqin e parave për mes atyre burimeve. Metoda e tërheqin së parave për shkruar këtu nuk varet nga ligji i mesatareve. Për më tepër, metoda nuk bën kur far favorizimesh. Ajo do të punoj për një person po ashtë efektivisht Sa gjithto të punoj për një tjetër, aty ku përjetohet dështimi është individje, jo metoda që ka dështuar. Nëse provoni dhe dështoni, bëjeni një përpjekje tjetër, edhe një tjetër, edhe një tjetër, deri kur t'ja dilni. Aftësia juaj për të apërdorë parimin e autosugestionit do të varet në mas shumë të madhe nga kapaciteti juaj për të përqëndruar në një merak të dhënë deri kura i merak të bëhet obsesion i flakt. Kur nisni të zbatoni u dhezimet në lidhja me 6 hapat e përshkruar në kapitullin e dytë, do të jetë e nevojshme për ju ta futni në përdorim parimin e përqëndrimit Le të ofrojmë këtu sugjerime për përdorimin efektiv të përshëndrimit. Kur nisni ta zbatoni të parin nga gjashtë hapat që ju udhëzon ta caktoni në mendjen tuaj sasinë e saktë të parave që keni me rakti keni, mbani mendimet tuaja në atë sasi të parave me përshëndrim apo fiksim të vëmendjes me sy tuaj të mbyllur deri kur faktikisht e shihni pamjen fizike të parave bëjeni këtë të pak të një herë qëto ditë. Gjërsa kaloni në për këto ushtrime, ndish një udhëzimet e dhëna në kapitullin e besimit dhe shih veten faktikisht në posedim të parave. Ja një fakt i rëndësishë më i lartë. Mendja në në vetëdishme mërë që farë do porosie që i jep në frym të besimit absolut dhe vepron pronë si pas atyre porosive të edhe pse porosit shpesh duhet të paraqiten përsëri e përsëri përmes përsëritjes para se të interpretohen nga mendja e nën vetëdijshme. Duke ndjekur konstatimin para prak, konsiderojen i mundësin e performimit të një triku për smërisht legjitim në mendjen tuaj të, të nën vetëdishme. Duke e bërat të të besoj, Sepse ju e besoni se duhet a keni sasin e parave që po e përfytyroni se këto para tani më janë duke e pritur marjen nga ju, sa që mendja në në vetëdishme duhet t'ju abartë planet praktike për t'i marë parat që janë tuajat. Bartë janë i imaginatës uaj mendimin e sugjeruar në paragrafin para prakë dhe shiheni se çka mundet apo çka do të bëj imaginata juaj për të kriuar plane praktike për grumbullimin e parave për mes shëndërimit të meraku tuaj. Mos e pritni një plan të saktë për mes të cilit synoni të shkëmbeni shërbimet apo malrat si shkëmbim për parat që po i përfituroni. Por, filloni me njëherë ta shini vete në posedim të parave duke kërkuar dhe duke pritur në ndërko që mendja juaj nën vetëdishme do të adorzoj planin apo planet që ju duhen. Jini në gadishmëri për ato plane dhe kur shfaqen, futini në veprim me njëherë. Kur shfaqen planet, ato me siguri do të shkrepi në mendjen tuaj për mes shqisës së gjashtë në form të një frymazimi. Ky frymzim mund të konsiderohet mesajji drejt për drejt nga inteligenca e pafundme. Trajtojeni me respekt dhe veproni proni si pas ti i posa ta pranoni. Dështimi për ta bërë këtë do tjetë fatal për suksesin tuaj. Në të katër nga gjasht hapat, jeni udhëzuar ta kryoni një plant të sakt për të zbatuar me rakun tuaj dhe të afiloni me njëherë të akseni këtë plan në veprim. Duhet të ndishni këtë udhëzim në mënyrën e përshkruar në paragrafin para prak. Mos i besoni arsyes tuaj e kryoni planin tuaj për grumbullime në parave për mes shëndërimit të me rakut. Arsyja juaj është e gabueshme. Për më tepër, aftësia juaj e arsyetimit mund të jetë zvaritse dhe nëse varen i plotësisht nga ajo që t'ju shërbej, mund t'ju shgënjej. Kur i parafituroni parat që synoni t'i grumbulloni me sytë mbyllur, shien i veten duke e ofruar shërbimin apo duke i dorëzuar malrat që synoni t'i jepni në këmbim për këto para. Kjo është shumë e rëndësishme. Për mblezje e uzëzimeve Faktis se po e ledzoni këtë liber është tregues se ju kërkoni dhije me zelë. është po pashtu tregues se jeni student studenti kësaj teme. Nëse jeni vetëm student, ka gja se mund të mësoni shumë të shkaj që nuk e keni ditur, por do të mësoni vetëm duke e marrë një qendrim të modestis. Nëse zgjidhni të ndishni disa nga ullzimet, por i shpërfilni apo refuzoni të ndishni të tjerat, do të dështoni. Për të marrë rezultate të knashme, duhet i ndishtni të gjitha udhëzimet në frym të besimit. Udhëzimet e dhëna në lidhje me 6 hapat në kapitullin e 2, tani do të përmblidhen dhe do të kombinohen me parimet e mbuluara nga ky kapitull si vijon. 1 Shkoni në ndonjë vend të qetë, mundësisht në shtrat natën, ku nuk do t'ju pengojë apo ndërpresin, mbyllin një syt dhe përstëritën i me zë që të mund t'i dëgjoni fjallët tuaja konstatimin e shkruar të sasisë parave që synoni të grumbulloni, ku firin kohor për grumbullimin e tyre dhe një përshkrim të shërbimit apo malrave që synoni t'i jepni në këmbim për parat. Gjërsa i zbatoni këto udhëzimi, shihini veten tani në posedim të parave. Për shembul, Supozojmë se synoni të grumbulloni 100.000 euro deri në 1 janar, 5 vite prej sot. Se synoni të ofroni shërbime personale në këmbim të parave në cilësinë e një përfaqësuesi të shitjeve. Konstatimi juaj i shkruar i qëllimit tuaj do të duhej të ishte i ngjashëm me këtë. Deri në ditën e parë të janarit do t'i kem në posedim 100.000 euro, që do t'më vi në sasi të ndryshme ko pas kohe gjatë kësaj periude. Në këmbim të këtyre parave, do t'a japë shërbimin më efikas për të cilin jam i aftë duke e ofruar sasin më të plotë të mundshme dhe cilsin më të mirë të mundshme të shërbimit si përfajsu e si të për shkruaj e shërbimin apo malin që synon të shqesësh. Besoj se do t'i kem këto para në posedimin tim. Besimi im është ka qi madhë, sa që tani isho parate mija para syve të mi. Mund t'i prek me duart e mija, ato tani po e presin transferin të ku në ko, dhe si pas proporcioni që e japë shërbimin që synoj t'a ofroj në këmbim për to po e pres një plan për të cilit ti grumbulloj këto para dhe do të ndje ka plan, atëherë kur e pranoj. Së dyti, për sëritën i këtë program gjëto natë e gjëto mëngjes, deri kur ti shihni në imaginatën tuaj, parat që synoni ti grumbulloni. Së treti, Vendoseni një kopje të shkruar të konstatimi tuaj, aty ku mund të ashini natën dhe në mëngjes, dhe ledzojeni mu para se të shkoni në shtrat, dhe gjatë zgjimit deri kur tjetë mësuar për mendësh. Mbaniment, gjërsa i zbatoni këto u dhezime, se po i zbatoni parimin e autosugestionit për qëlimin e dhenjes e porosive mendjesuaj të nënve të dishme, Mba e një mend po ashtu, se mendja juaj e nën vetëdishme do të veproj vetëm da ju dhezimeve që janë të emocionalizuara dhe që i barte në staj me ndjenjë. Besimi është më i fuqishmi dhe më produktivi nga emocionet. Ndish një udhëzimet e dhëna në kapitullin e besimit. Këto udhëzime, në filim, mund të duken abstrakte. Mos lejonit ju trazoj kjo ndiqë një uzëzimet pa varsi se sa abstrakte apo jo praktike duken të jenë fillimisht. Së shpeti, do të vi koha nëse veproni si që jeni u dhezuar, në shpirt si dhe në vepër, kur do t'ju shpaloset një univers i tërë i ri i fuqis. Skepticismi në lidhje me të gjitha i reja është karakteristik për të gjitha qenjet njërzore, Por, nëse i ndiqni në udhëzimet e përshkruara, skepticismi juaj do të zëvendësohet së shpejti me bindje dhe kjo pastaj së shpejti do të kristalizohet me besim absolut. Pastaj do të keni mbërritur në pikën ku vërtet mund të thoni, jam zotërues i fatit tim, jam kapiten i shpirtit tim. Shumë filozofë e kanë bërë deklaratën se njerëzit kanë kontroll ndaj fateve të tyre toksore, por shumica nga ata kanë dështuar të thonë se pse ata kanë kontroll. Arsyeja që personi mund ta kontrollojë statusin e tij toksor dhe sidomos statusin financiar është shpjeguar detajisht në këtë kapitull njerëzit mund të arrisin kontrolin e vetes dhe të ambientit të tyre, sepse e kanë fuqin për të ndikuar në mendjet e tyre të nën vetëdishme dhe për saj të arrisin bashkëpunimin e inteligencës së pa fundme. Ta po e ledzoni kapitullin që e përfajtëson qelsin e kësaj filozofie, gurin qëndror të harku të saj. Udhëzimet e përfshira në këtë kapitull duhet të kuptohen dhe të zbatohen me këmbë ngullje nëse doni t'i keni dhe të keni sukses në shëndërimin e merakut për para. Përmbushja faktike e shëndërimit të merakut në para e përfshin përdorjen e autosugjestionit si aftësi për mesë cilës njëri u mund të arri dhe të ndikoj mendje në nënve të dishme. Parimet e tjera janë thjesht instrumente me të cilat zbatohet sugestioni. Mbajeni në mendje këtë mendim dhe do tjeni në të shto ko të vetë dishëm për pjesën e rëndësishme që luan parimi i autosugestionit në përpjekje tuaja për të grumbulluar para për mes metodave të përshkruara në këtë liber. Zbatojini këto uzime si kur të ishit një fëmi i vogël, i njektoni në përpjekje tuaja ditë shka nga besimi i një fëmija. Autori ka qenë shumë i kujdesshëm që të mos përfshihen fare udhëzimet jo praktike për shkak të dëshirës së tij të sinqertë që të jetë i dobishëm. Pasi ta keni lexuar tër librin, ktheju në këtë kapitull dhe ndiqeni me shpirt dhe me vepër këtë udhëzim. Ledzojeni tërë kapitullin me zëtë shto natë, deri kur të bëjni të bindur selsisht, se parimi i autosugestionit është efektiv, se do t'i bëj për ju të gjitha ato që janë thëmë për të, gjërsa ledzoni në nënvizojeni me lapse cilën fjali që ju bën për shtypje për mirë. Ndi që një dhezimin para prak shkrojnë për shkrojnë, dhe a i do të, të qelë rrugën për kuptim dhe zotërim të plotë, të parimeve të suksesit.